Yeah. <laughs> الحمد لله حمداً كثيراً طيباً مباركاً فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد تدعشوا الليز المسلمان يبشند اسم نبوك الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Falenderimi të konë Allahu të lartësuar, salavatë dhe selami, shofshimi të dërguarin tonë Muhammedin, mi familin e ti, shokët e ti dhe mi të gjitha të cilët e që në udhën e ti në didejë në ditën e gjukimit. Të dashu vlejzë e musliman, në, në këtë cikë e misionesh, po flasim së pari për të drejtën Allahu të lartësuar, duke qenë se e drejta Allahu të lartësuar është e drejta më rëndësishme, më vlefshme, dhe padrejtësia ndaj Allahut të Lartësuar është padrejtësia më e madhe. Ë për këtë të drejtë të Allahut subhanahu wa taala kemi shumë argumente në Kur'an, por edhe në sunetin e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ë Kur'ani faktikisht në thelbin e tij flet për këtë çështje, trajton këtë të drejtë të Allahut të lartësuar, sepse Kur'ani ose fton njerëzit që ta adhurojnë Allahun një vetëm dhe të heqin dorë nga shirku, ose tregon shpërblimin aty të cilëve kanë adhuruar Allahun pa i bërë shok, ose tregon dënimin e aty të cilëve i ka mbo shok Allahu të lartuar, do më thanë të regon dënimin e tyre në këtë botë, ose në botën tjetër, ose fletë për popujt të cilët për triumfimin të mirat, frutat, frutet, që kanë arritur ata të cilët e kanë adhuruar adhuru Allahun një vetëm, cilët janë pasuësit e pejgamerve të Allahut, ose flet për dënimin e kundështarve të pejgamerve të Zotit, të cilët nuk e kanë pranuar këtë parim të madhërishëm, nuk e kanë adhuruar Allahun e Lartësuar vetëm, i kanë bërë shok Allahut subhanahu wa taala. Pra flet për popujt të cilët janë zhdukur si pasojë e mosbindjes ndaj Allahut ndaj të dërguarve të Zotit, për shkak se ata nuk hoqën dorë nga shirku, nga idhujtaria, ose flet për të lashët vështërsit, mundimet që kanë arritur ata në këtë botë, ose flet për dënimin e tyre në botën tjetër. Kurani fletë gjithashtu dhe për kërkesat e teohidit, për kërkesat e besimit një zot vetëm, për dhe që rjedhin nga besimin një zot vetëm, dhe gjithat dhe tyre të fetare, regullat fetare, faktikisht janë kërkesat besimit një zot vetëm, janë kërkesat imanit. Kështu që nga kjo që thamë, arrim të kuptojmë se i tërë Kurani bën fjalë për teohidin, fletë për teohidin, dhe se thelbi i Kur'anit është besimi në një Zot vetëm. Ftimi i njerëzve që të besojnë një Zot vetëm dhe të adhurojnë atë të vetëm. Të dashur vëllezër, Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an ka sjellë shumë argumente të qartë për faktin që vetëm ai meriton të adhurohet dhe askush tjetër veç tij. Duke qenë se kjo është një çështje që shumë e rëndësishme, dhe pasojat e mosbindjes ndaj Allahut të lartësuar në këtë çështje janë ekstreme, janë shumë të rënda, si në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu i lartësuar ka tre, ka fol për këtë çështje në mënyrë shumë të qartë dhe ka sjell për të argumente të qarta. Allahu subhanahu wa taala e ka trajtuar këtë çështje në shumë vende në Kur'an. Allahu i lartësuar në Kur'an Ka të reguar se misioni pe të Zotit ka qenë që tifton njërzit të adhruaj Zotin. Njët vetëm të mos i bëjnë shokë Allahu të lartuar në adhurim. Kjo ka qenë detyra madhore me cilën janë marë të gjithë të dërguar të Allahut. Allahu lartuar ka thënë në Kur'an, Wa laqad ba'athna fi umm fi kulli ummati rasula an a'budu Allaha wa jtanibu at-taghut. Ne kemi dërguar në çdo popull pejgamber, që të thot atyre, adhroni Allahun dhe hishti dorë nga adhurimi të agutit, që të urdhëroj njërzit të adhrojnë Allahun dhe të hishti dorë nga adhurimi i idhujve. të aguti është dëgjë që adhrohet krahës Allahut, që njërzit e, pasojmë në kundërshtim me ligjet e Allahut subhanahu wa taala, apo çdo gjë që respektohet në kundërshtim me ligjet e Allahut subhanahu wa taala, nëse ky subjekt që adhurohet, që respektohet apo që pasohet është i kënaqur me adhurimin që i bëhet, me pasimin apo respektimin që i bëhet në kundërshtim me ligjet e Allahut subhanahu wa taala. Pra, Misioni pe pejgamberëve të Zotit, detyra tyre ka qenë që të ftojnë njerëzit të adhurojnë Allahun dhe të heqin dorë nga adhurimi i tagutit. Do të thonë he të heqin dorë nga adhurimi i çdo gjëje që adhurohet veç Allahut të Lartësuar. Për shembull, të heqin dorë nga adhurimi i turbeve. Se quhet tagut, turbia, quhet idhull, ka njerëz që adhurojnë turbet, vendeve që njerëzit i quajnë të mira, adhurimi i kryqit, adhurimi i xhinëve, <coughs> adhurimi i pemve, i gurve, adhurimi djelit hënës, e të tjera gjërat të cilat njëzit i kanë adhuruar krahës Allahut subhanahu wa ta'ala. Fe min hum men hedë Allah, o min men haqqat a lehi të Ka njërës të cilat Allahu lëtuar i ka uzuar, sepse uzimi është ndorë të Allahut. Dhe Allahu lëtuar u dhe uh, në udhën e drejt atë që dëshiran aji. Vetëm aji që dëshiran Allahu lëtuar në rrugën e drejt. Ka njërës pra dhe ndoqën rrugën e vërtet, e, besua në një zot, adhruan Allahun njët vetëm pa i bërë shok, por ka dhe njërës të tjerë, të cilët ndoqën rrugën e gabuar, të cilët nuk im dëgjuan mësimet e pejgamerve të zotit, kshilat që të adhruem Allahun njët vetëm dhe të mos i bëjmë, bëjmë shok Allahut të lartësuar, të Mos kërkojmë shërim, dërmon, jetë e jetese, qetësi për i tyrbeve, për vendeve që njerëzit i quajnë të mira, për të vdekurve, prej gjindve, prej shejtanve, prej djelit, prej hanës, të mos kërkojmë prej e, kryesave, po të kërkojmë vetëm prej i kryuasit, subhanahu wa ta'ala. Pra ka njërës që të mësime nuk e gjuan. Për pasoj, këta njërës përfunduan humbje. Dhe Allahu i lartuar i dënoj ata me më shumë humbje, përshkak se ata vetë zjodhën humbjen. Allahu nuk u dha sukses atyre, dhe nuk e ndihmoj që të ullëzoheshen përshkak se ata zjodhën rrugën e gabuar. Allahu na ruajt. Allahu i lartësuar po ashtu ka thënë në Kur'an: "Wa ma arsalna min qablikum min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Fa ne nuk kemi dërguar ndonjë të dërguar para teje vetëse i kemi zbritur shpalljen që ti urdhëroj njerëzit ta adhurojnë vetëm Allahun. Tu a bëjt qartë njerëzve se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahut, se vetëm një Zot ka dhe vetëm ai e meriton adhurimin. Prandaj vetëm Allahun adhuroni. Atë ka ky ajet, mësohet shumë qartë se çdo pejgamber është dërguar me këtë punë, me këtë detyrë, me këtë mesazh që ti ftoj njerëzit të adhurojnë Allahun dhe të heqin dorë nga adhurimi diçkaje tjetër veç Allahut të lartësuar. Allahu i lartuar ka dërguar në gjdo popull, pe i gamer, se që ka tha në Kur'an, ummetin illa khala fiha në dhe gjdo pe i gamer i kaftuar njëzit adhurin Allahu një vetëm, dhe të heqen dorë nga adhurimi diçka e tjetë veç Allahu të lartuar. Këtë fakt, Allahu i lartuar në disa vende në Kur'an e ka përmendur në mënyrë të e, Në mënyrë të përgjithshme, siç janë dy ajete që i citova, Në disa vende në Kur'an Allahu Lehtuar ka përmendur në mënyrë të shkoqitur, për shembull ka folur për tregimin e Ibrahimit se si ftoi popullin e tij të adhurojnë Allahun një vetëm dhe të hiqin dorë nga adhurimi diçka e tjetër veç Allahut të Lartësuar, ka folur për Musain alayhis salam, gjëra gjatë flitet për Musain në Kur'an dhe aty përmendet shumë qartë se si Musa alayhis salatu wassalam e fton Firaunin që të njohë një Zot, besoj Zotin, të heqë dorë nga hynizimi vetë vetës dhe t'i kushtohet të adhrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe në kjo përmendë në shumë në, në kjo është kuptimi shumë për ajeteve të Kur'anit të cilat flasëm për të regimin e Musajt a.s. po kështu për historinë e hudit të salihut të shuaibit të cilat fëtojnë fëtuar popullit e tyre që të adhrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala Allahu ka thërë në Kur'an se pejgamberët u thanë popujve të tyre këto e ka përmendur Allahu i lartësuar në tregimet e disa prej pejgamberëve. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. O popullim, domethënë pejgamberi çdo pe çdo pejgamberi ka thon popullit vet. Për shembull, Hudi tha popullit vet, Salihu i tha popullit të tij. Po kështu edhe shuajbi i tha popullit vet, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. O popullim, adhuroni Allahun se ju nuk keni të adhuruar tjetër veç Ashtu si se edhe thyrësat në islam, në kohën tonë, u bëjë thyrë e njerëzve, aty e të cilëve shkojnë të këtyrbet, gjoja për të gjetur dërman për të gjetë qëtësi, për shërim, për fmi, për mjetë e jetese, këtyre, thyrësat në islam, në kohën tonë, u bëjë thyrë që të heqe dorë nga adhurimi i këtyre gjarave, Mos shkojnë në të vende dhe të i drejtohen me adhurim vetëm Allahut, kjo ka qënë dhe tyra, puna, që ka bërë të gjithë pejgamberët e Zotit. Allahu gjithashtu thotë në Kur'an: "Was'al man qad arsalna min qablik min rusulina ej'alna min duni ar-rahmani alihatan yu'badun." Pyeti pasuesit e pejgamberëve, të cilët ne i dërguam para teja, A e kemi ligjëruar ne që ta adhurohen të, të tjerë veç Rahmanit, veç Allahut të Lartësuar? A kemi legjëruar ne që njerëzit të adhurojnë diçka tjetër veç Allahut? A, a janë të lishëm zotat hyjnit që njerëzit i adhurojnë krahas Allahut të lartësuar? Ktu flitet për i tharët e librit, pasuesit e Musait dhe të Isait. Edhe ata e dinin fort mirë se pejgamberët e tyre kanë ftuar njerëzit të adhurojnë Allahun një vetëm, atë mos i bëjnë shok Allahut të lartësuar në adhurim. Ata i kanë luftuar të gjitha format e idhujtaris. E prandaj, Allahu i thotë më këmë në Kur'an, pyeti i thtarët e libri, dhe më pyeti pasusët e pejga merve, qëfar dhe të thonë për hynizimin e kryesave, për adhurimin e diçka e tjedeve që Allahu të lërcuar. E prandaj, ndaj, pasusët e fejve tjera sot në kanë zilin e muslimanve, sepse ne kemi besimin në zot të pastër. Ne nuk besojnë se ka zot tjedeve që Allahu sepse kjo është besim cilin Allahu a ka shpalë gjithë pejga E para, kjo është feja gjithë për i gamerve. E dyta, kjo është besim për cilë të regon, të regon argumentet logik, është besim i natyrshëm. e kupton, njëri me logik të, të shëndosh, me arsye të saktë, me zemër të pastër, që e do të vërtet dhe pranon atë, e kupton se vetëm i Zotë ka dhe vetëm a i meriton adhurimin. Kështu që për këtë besim pastë që muslim, ne kemi ne muslimanët në një Zot që ne nuk adhurojmë as diellin as hanën, ne nuk hyjnizojmë krijesat, nuk adhurojmë tyrbet e të qetë për këtë na ka zilisa. Ata që adhurojnë tyrbet e të qetë, ata nuk janë muslimanë. Edhe nëse e quajnë veten muslimanë, Muslimani është ai që beson në Zot vetëm dhe adhuron Allahun subhanahu wa taala një vetëm. Është vërtet që mes muslimanëve janë përhapur fenomene i idhujtarie, janë përhapur mjaft probleme dhe në fakt kjo sollet gjith të gjithë të dekadencës të prapambetje këto probleme, të cilat po i vun ymeti islam vende ndryshme botë të botës sot. Mirpo Besimi të i pastër, të cilin e solli dërguar i Zotit Muhamedi alayhi salatu vesselam, është të adhurohet Allahu një vetëm dhe mos një vetëm dhe të mos i bëhet shok Allahut subhanahu wa taala, në adhurim. Arsyeja pse na ka krijuar Allahu i lartësuar është që ne ta adhurojmë atë vetëm. Zoti nuk na ka krijuar neve që ta adhurojmë tyrbet, të vdekurit, xhint, ta adhurojmë diellin dhe hënën, por na ka adhuruar që na ka krijuar që ne ta adhurojmë atë vetëm. Prandaj Allahu ka thënë në Kur'an: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ma u rridu me rizqin, o ma u rridu e ju të imun. Un i kryova gjinët dhe njerëzit, vërse që të ma adhrojnë mua, dhe më në vërse që të ma adhrojnë mua të vetëm, mos me bëjnë shok mua në adhrojnë. Kjo është, kjo është arsyja, kjo është qëlimi për cilin janë kryuar gjinët dhe njerëzit. Sepse, sot në kohën ton, shumica njerëzit nuk e din, pse i ka kryuar Allahu? Pse jetoj? Ndo nëse heqin vetën të ditur, ndonë se lexojnë libra të ndryshëm. Por kur u bën pyetjen e thjesht, pse jeton, nuk di që të jap shpjegim. Për të ka krijuar Allahu, nuk e di arsye. Arsyeën e ka përmendur Allahu në Kur'an, i cili e ka krijuar, Thot, unë ju krijova vetëm se që të më adhuroni. Kështu që xhinët dhe njerëzit janë krijuar të adhurojnë Allahun një vetëm. Ka njerëz sot në kohën tonë që s'duhet ja dinë fare për të adhuruar Zotin. Por besojnë një Zot, por nuk adhurojnë. Këto njerëz janë njerëz që ja kanë kthyer shpinën Zotit. Njerëz që janë larguar nga Allahu i lartësuar. Dhe nëse vdesin në këtë gjendje, nuk ka njerëz më të zi se këta. Këto do të jenë banorë zjarrit të xhehenemit për gjithmonë. Allahu u largojë prej tij. Dhe ka edhe njerëz që i besojnë Zotit Mi po besimin zote e kanë përzi me adhurimin e gjërave tjera veç Allahut. Edhe këta, se këta janë i dhujtarë, kuptohet, edhe këta janë largë rrugës pejga mirëve të zotit, dhe do tjenë për gjithë monë në zjarë e gjahenevit Allahu në ruet për ti. kështu që i shpëtuar, do tjetë vetëm një njëri që beson një zotë vetëm, e adhuron Allahun njët vetëm, i kushtohet Allahut të lërcuar, tjerët nuk ka për shpëtim për ta në botën tjetër Allahu na ruajt sepse kanë devijuar nga qëllimi për cilin e ka krijuar Zoti dhe mund të japim një shembull për ta kuptuar më mirë këtë çështje nëse një person pajton disa mëdica, disa puntor dhe këta puntorët në vend që punët të ja, kryen për këtë pronar i kryen për pronar tjerë, për të tjerë veçti. Nërko që kjo i ka vanë punë, kjo i e pagën, kjo u shenë, dhe kërkon për tyri të tjerë që punën ta bëjnë dobitë këti, kurse kjo këto punëtor në vend që punën ta kryen për këto e kryen për tjerë. A nuk hidrohet kjo pronar, pa dëshim që po. Ka njërës që e kuptojnë se Allahu e ka krijuar, e pranojnë këtë fakt, mirë po thot, u zdua ti e ja di për Zot. Thot u nuk ka dhuroj Zotin. Ka të tjerë që thon, e vërtetë që e ka krijuar Zoti, por ne thot adhurojmë dhe Zotin dhe të tjerë veç Allahut. I ata grupi i parë të cilët thon se s'duhet ja di për Zot, është njësoj si ti thon pronarit që i ka pajtuar punë, u ka bë gjitha, u ka krijuar gjitha kushtet. I thonë që rez do ta dim fare për ty. Ne punojmë për të tjerë. Ne shohim punën dhe hallën e interesat tona, për ty s'do të dim fare. Pa që këta kanë për të përballur me përgjegjësi. E para një këta janë mos mirë njohës, janë pa e dyta dhe e treta do të përbalen me pasojët e kësaj pa nuk ka pikë dushimi. Kjo më dohë, do më thëmë mes njerëzëve këtë botë. Po kur flasim për kryusën e gjithësis, kur flasim për Allahun subhanahu wa ta'ala, i cili për ne ka kryuar qëjtë edhe tokën. I cili për ne kryoj djeli, i cili shqyron gjithë të energji. Se ka njërës i thonë, që ka bo zoti për ne. Por, Allahu ka krijuar për ne për shembul burimet e energjisë se ka mjaf njërës që thonë, shkenca ka bo shumë për ne. Feja, zote që ka bo për ne. Subhan Allah. Fjal, fjal, shumë të ulta dhe njërës jersh zakonisht të pa përgjejshëm. Njërës jersh zakonisht mos më njohës. Allahu ka kryuar për ne burimet e energjis të cilat i ka zbuluar shkenca. Dhe këto burim, njëriu që nuk falandron Allahu lartësuar, vetëm kaq po të mendonte. Kush që i kryoj burimet e energjisë si u zbuluan, e, dhe më thënë, në kohën tonë, apo pak para kohës sonë. Kjo është e para. E dyta, për këto energji që ka zbuluar një riu, ne pagujmë, me gjithë se këto burime e energji në toki ka vendosë Allahu, këto janë lisi, janë regullë, dhe këto nuk mund vinë rastësisht, se gjdo njëri që ka pak një hurim bi burimet e energjisë në toki, e kuptonë se këto janë lisi, Pa dëshim që një ka një planifikua si i ka vendosur këto, është Allahu a i cili ka vendosur këto. Me gjitha të njëzit për këtë energji, për cilë falenderojnë shkenstarët që e zbuluan dhe e solën në përshpijat e njërzve, pagujnë, pagujnë. Allahu subhanahu wa ta'ala gjdo ditë si e lë energjinë tokë. Çdo moment vjen energji nga dielli në tokë dhe vjen në mënyrë të rregullt. Dielli shiron energji. A thua njerëz dhe falenderojnë Allahun për këtë dritë, për këtë energji që u vjen me rregull, me sistem. Vjen dita, vjen nata. Bëhet dritë në tokë. A e falenderojnë Allahun për ta? A i kushtohen Allahut? Allahu kërkon për nesh vetëm të jemi mirë njohës thotë s'do t'ia ja di për Zot. Çka ka bëu Zoti thotë për mua? Po këtë sistem kush e vendosi? Kto mirësi kush i krijoi? Kto kushte për ne që të jetojmë kush i krijoi? Kështu që njëri që s'do t'ia ja di për Zot është më keq se njëri që s'do t'ia ja di për prindrit. Po ç'a bën prindet për mua? Nuk që ata u bën shkak për ardhmën e tim këtë botë. Ata lart gjumin e natës, ata janë angazhuar, janë lodhur për ta. Është më keq se një njeri i cili pajtohet ndaj prana për të bënë një punë dhe pastaj thotë aty zot e di fare për ty. Tregohet kret pa papërgjeshëm dhe punën e bën për të tjerët jo bon për, për këtë pronar. Normalisht që do të do të përballet me përgjegjësi. Grupi i dytë janë ata të cilët thonë se e pranojmë që na ka kriju Zoti dhe ne adhurojmë Zotin, po adhurojmë dhe të tjerëve çallahut. E këta janë njerëz i për kësa njerëz në themi se keni bo pa drecit madhe. Keni shkel të drejtën e Allahot të nërcuar. Që që si ateistët, të cilës du t'ja dinë për Zotë, nuk adhurojnë Zotë, edhe i dhujtarët të cilët i bëjnë shok Allahot të nërcuar në adhurim, të gjithë kanë përqenë banor të zjarë të gjahenemit, Allahu subhanahu wa ta'ala në ruajt për ti. Allahu e ka bo li që të adhurojnë vetëm pa në ka thënë në Kur'an, wa qadha rabbu illa ta'budu illa ija, wa bil walidejni ihsana, zotë juaj, ka porositur, ka urdhëruar që të mos adhuroni askën tjetër veç Tij. Allahu subhanahu wa taala gjithashtu ka thënë në Kur'an: "Wa ma umiru illa li ya'budu Allaha mukhlishin lahu ad-din." Ata janë urdhëruar vetëse që të adhurojnë Allahun duke ju drejtuar vetëm atij me ibadet. Elus Allahu subhanahu wa taala që të na ruaj nga gjitha format e shirkut, E që ti betë dobish të dobishme këtë që gjuam, do të shkëputemi, do të shkëputemi për pak momente dhe do të kthehemi në pjesën e dy të këti emisioni për të vazhduar me një qështje tjetër e cila ka të bëj me besimin e pastë në një zotë vetëm. Alhamdullahi Rabbil Alevin. Elhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih was salatu was salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd tdashu lazer i kem thyer ne pjesën e dytë të këtij emisioni dhe do të flas për frytet e besimit në një Zot vetëm, frytet e adhurimit të Allahut njët vetëm. Ose e thënë ndryshe frytet e tevhidit, se tevhidi është besimin një zotë vetëm dhe adhërimi Allahut një pa i bërë shok. Të gjithat mirët e dynjazet e akhiretit vinë nga adhërimi Allahut pa i bërë shok. Në shofë se njëri u adhëron Allahun njët vetëm, pa i boshok, Allahu ka pridhën të mira në këtë botë dhe të mira në botën tjetër. Të mira që u uvin njërzve, besimtarve një zotë në këtë botë dhe në botën tjetër, uvin për shkak të ti besimi. E dyta, besimin një zotë vetëm dhe adhurimi Allahu të lërcuar një i vetëm, pa i boshok, në shkaku i madhë për largimin e të lasheve, vujtjeve dhe vështërsive. Të vëhidi është kaku mëj madhë për arritin e të mirave dhe që Allahu Subhanahu wa Ta'ala të japë njëriut mirësit të ndryshme. Kështu me besimin e i Zotë, Duke adhuruar Allahun e Lartësuar një të vetëm, njeriu shpëton nga ligësit, nga vështësitë, nga mundimet, nga telashet e kësaj bote dhe të botës tjetër, nga një anë dhe nga ana tjetër fiton mirësitë, begatit e kësaj bote dhe të botës tjetër. Së treti, Allahu subhanahu wa taala do t'u jap siguri të plotë atyre të cilëve përmbushin besimin e pastër në një Zot që adhurojn Allahun pa i bën shokat e tij në adhurim. Sepse Allahu ka thënë në Kur'an: "Ellezina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaiika lahum al-amn ul wa hum muhtadun." Ata cilët besuan dhe nuk e ngatruan besimin e tyre me padrejtësi, këtyre thot Allahu i u takon siguria. Dhe këta janë njerëz të uzuar, Dhe më thënë, Allahu i lartuar do t'i do t'i apë siguri në këtë botë dhe siguri në botën tjetër. Si pas gradës e përmbushjes se besimit një zotë vetëm, njëri du t'arri siguri në këtë botë edhe në botën tjetër. Njerëzit normale vujnë nga pasiguria, kanë frikë nga rezicet e kësaj bote, po një do të ketë frikë edhe nga pasiguria, nga dënimi i botës tjetër, sepse dënimi i botës tjetër shumë më masë sa dënimi i kësaj bote. Në mënyrë që njeriu të shpëtojë nga rreziqet në këtë botë dhe nga dënimi në botën tjetër, në mënyrë që Allahu të jap siguri, duhet që të adhurojë Allahun një vetëm, mos e bëj shok Allahut të lartësuar në adhurim. Dhe rruga për arritjen e sigurisë është adhurimi i Zotit, se Allahu ka than ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Këta njerëz do të jenë sigur... do të kenë siguri dhe do të jenë të udhëzuar. Kështu që për të mirave, besimit në një Zot, adhurimet Allahut një vetëm është edhe drejtësia, siguria, qetësia. Njerëzit sot në tok kërkojnë më shumë siguri, kërkojnë më shumë qetësi, kërkojnë më shumë rend. Dhe s'ka të shimë si që një prej fryteve të besimit në një zot është edhe rendi, qëtësia, siguria, sepse është diçka që e ka premtuar Allahu lërcuar dhe a i e, për, e mban premtimin e ti, po problemi arse si njërzit nuk janë drejtuar Allahut. Njërzit, shumit se njërzit va adhurën gjena tjera veç Allahut e lërcuar, e përëndaj ka luftra, ka destabilitet, ka pasiguri, dhe ka probleme të shumta. Tauhidi, besimi në Zot vetëm dhe adhurimi i Allahut i rrecuar një i vetëm, shkak për uzim. Një njeri që beson në Zot dhe dhe i kushtohet Allahut, nuk i bën shok Allahut të rrecuar, Allahu e udhzon. E udhzon për të mirët e kësaj bote dhe e udhzon ka e vërteta dhe në botën tjetër e qonë gjenet. Gjithashtu, prej të mirave të besimit në i Zotë vetëm është edhe falja e gjunaheve. Kush ka besim plot në Allah, ati i fshihën gjitha gjunahet. Kush ka mangësin besimin e ti, po nuk bën shqirë këtë math, do t'i falen gjunahet si pas gradës të uhidit të besimit të ti. Në i hadith kudësi të cilën ka trasmetuar Enes ibn Malik radhi Allahu anhu përmendet se Allahu subhanahu wa ta'ala ka thën Jebne Adam, inneke ma daautani wa rajautani illa ghafartu leka ala ma kane minka wala ubali o birja demit përsa kohë që ti më lutësh mua dhe shpreson të mirët e mija unë do të falë ty dhe zdo të jadih Do të thonë për sa kohë që njeriu i lutet Allahu duke shpresuar të mirat e tij, Allahu lartuar, i lartësuar ia fal gjunahet. Pastaj në vijim të hadithit thotë: "Ya ibn Adem, law balaghat dhunubuka anan as-sama" Thumë së të gëfërë të një gëfërë të ala ma kene minë ka vëla u bëli, u bëri ademit. Si kur gjunahat të tua të shkonë në, tarinë, në dejit e krejt, e të arinë në dejtë e krejtë, e pastajtë më kërkoj e falje mua, unë do t'i fale gjunahet ty dhe nuk duhet t'ja di. Jeb në Adam, lau e tejteni bi kurabil ardi khataja, thumë me lakiteni latu shriku bi shejja, la e tejtu ke bi kurabi ha më këfira, o birja demit, si kur ti të paracitështë të kun, të vije parameje, me gjunahe ajsa toka, por pa më bëshok mua, unë thot do t'jepja pash falje. Do me thënë të uhidi është shkak për fshirin e gjunaheve. Nëse njëri ju parë qitë parë zotë, pa i bo shokë Allahu të lartuar, Allahu të lartuar ja falë gjenahat të tjera, si që thuhet në këtë hadith. Të uhidi është shkak për hyrjen në gjenet. Nëse njëri ka besuar një zotë dhe ka dhurur Allahun vetëm, si ka bo shokë ati, الله لرطور كبر تشون جنات. حديث تسين شنون بخاري الصحيح نتين عبادة ابن صامت رضي الله عنه إعلامي صلى الله عليه وسلم كثان. من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبد الله عبده ورسوله وأن عيسى بن مريم Abdullahi wa rasuluhu wa kelimetuhu wa lqaha ila marja ma wa ruhum minh wa lë gjennetu haqqun wa naru haqqun edhkhalahu Allahu lë gjenneta ala ma kane min el hamel. Kush dëshmon se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejt përveç Allahut një i vetën pashok dhe se Muhamedi është robi ti dhe i dërguar i ti. E se Aisa bënë marja më shrobi Allahut dhe i dërguar i ti. E se Aisa bënë marja më Allahut dhe i dërguar i ti të cili i cili u krijuam me fjalën e Allahut Bahu dhe që Allahu lartuar, i lartësuar i krijoi i dha shpirt të krijuar për ti, për të thënë që shpirt krijuar po për Allahut subhanahu wa taala, se xheneti është hak, se zjarri është hak, Allahu i lartësuar ka për ta çuar në xhenet me aq punë sa ka bër. Kush ka këtë besim, Allahu i lartësuar do ta çojë në xhenet. Ky është premtim që përmendet në këtë hadith. Kështu që besimtarët në një Zot vetëm, që si kanë bërë shok Allahut, kanë bërë shkuar në xhenet. Në një hadith tjetër të, të cilën e transmeton Xhabi radhiyallahu anhu, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men ma ta la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna." Kush vdes pa i bën shok diçka Allahut e lartësuar, ai hyn në xhenet të uhidi është kak për shpëtuar nga zjarë i gjehenemit nëse njëriu të uhidin e ka plot. Nëse të uhidin në zemrë e ka plot, njëriu shpëton nga zjarë nuk hymë farë në zjarë i gjehenemit. Sepse pega me sërë Allah a.s. në një hadith që, që ka, vjen nga Aitban ibn Malik radhi Allahu në hadith në Aitban ibn Malik radhi Allahu anë hu ka thënë, Inna ma man kale, illallah, Allah e harrema alë nari me në kala la ilahil Allah, i e më të ghibi dhalika veç Allah. Allahu i lartuar, i e ja ndalon hyrje në zjarë, një njëriu që thot la ilahil Allah, duke synuar me këtë gja fëtyrën në e Zotit. Nëse e thot këta, vetëm për hirë të Allahut Subhanahu wa ta'ala. Kështu nëse njëriu e ka të uhidin të pasër, Allahu i lartuar, do të shpëtoj nga zjarë gjhenemit. Nëse e ka të plotë të uhidin, nuk hynë farë në zjarë. Hynë gjenet. Por, nëse njëri u ka mangësi në besimin e pasën në i zotën të uhid, para nuk ka bosh qërë këtë madhë, Ky njeri edhe nëse dënohet në zjarrin e xhehenemit nuk ka për qenë për gjithmonë zjarr. Kështu që tauhidi është shkak për shpëtuar nga zjarri i xhehenemit, për dal nga zjarri i xhehenemit ata cilët ka vdek pa i bën shirk të madh Allahut të lartësuar. Këto njerëz, cilët kanë pas mangësin të uhidin e tyre, sa kanë pas plot të uhidin, për shkak të të uhidit, bazës të të uhidit që kanë, do të vinë koha kur do dalin nga zjarri e xhehenemit. Se zjarri i xhehenemit do të mbesim për gjithmonë vetëm qafirat i dhujtarët, ndërsa ata cilët kanë qenë besimtarë në një Zot, mirë po e kanë ngërvish besimin se kanë bërë gjuna, ha? Për vetë shirku, se shirku është një gjuna që e bën njeriu një dhujtar dhe ky njeriu gjithmonë do të jetë në zjarrin e xhehenemit. Po flasim për njerëz që nuk kanë bërë shirk të madh, që e kanë ruajtur besimin në një Zot, mirë po besimin se kanë pas të plot sepse kanë bërë gjuna. Këta njerëz edhe në do të dënohë në zjarë në gjëhenemi, do dalin një ditë për ti për shkak të uhidit. Pra Në një hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se do të dalin nga zjarri i xhennemit ata që kanë qoftë sa një grimc, një grim imani, kamë dalë nga zjarri i xhennemit. Në një hadith tjetër përmendet se Allahu i lartësuar ka thënë wa izzati wa jila wa jalali wa kibriai la ukhrijanna minha man qala la ilaha illa allah ka thënë betohem në krenarin time do të nxjerr nga zjarrja të cilët kanë adhuruar Allahun si kanë bërë shok Allahu subhanahu wa taala që që të uhidi është kakë përshpëtuar nga zjarët të cilët ka vdek në besim të pasër, Kam bëjë gjuna, mi për po kanë qenë besimtar në i Zotë, si kam bëjë shokë Allahu të lartuar. Këta njërës kanë përshpëtuar. Njërës që do të arrinë mirësit, shpërblimi, kënajsinë Allahu janë ata cilët kanë besim pastër, nuk, nuk i kam po shok Allahu të rërcuar, dhe kërsh për fryteve të uhidit. Njerëzë që do të arrinë dërmjecimin e Muhammed dhe Arisatu Sam, ditë në gjykimit, janë ata cilët, nuk i kam po shok Allahu në hadith të cilin e trasmeton, e buhurej rodi anhu, thuhet se Ky pra e buhurera i, i ka thënë Muhammed Dali Shadu Sallam, Ja Rasul Allah, në nasi e sadu bi shefaati ke jo me l'kijama, o i dërguar i Allahot, kush është njëri u më me fatë për ndërmjecimin të ndë në ditën e gjukimit. Muhammed Dali Shadu th. Sallam tha, e sadu në nasi bi shefaati, Men qall la ilaha illallah yabtaghi bi wadhalika wajha Allah. Njeriu më me fat, më me fat për ndërmjetësimin tim në ditën e gjykimit është ai i cili thot la ilaha illallah duke synuar me këtë gjallë fytyrën e Allahut të lartësuar. Ky është njeriu më me fat për të arritur ndërmjetësimin e Muhamedit sallallahu aleyhi dhe ditën e gjykimit. Ka thane esadunasi bi shafaati man qala la ilaha illallah khalisam min qalbihi. Njeriu më me fat. Njeriu me fat për ndërmjetësimin tim ditën e gjykimit është ai i cili thot la ilaha illallah me sinqeritet nga zemra. Ditën e gjykimit ë eh, Muhamedi sallallahu alaihi ve do të ndërmjetësoj për fillimin e llogarisë. Ka për ndërmjetësuar për njerëz për cilët do të urdhërohet që të shkojnë zjarr që mos shkojnë zjarr në xhehenemit. Do të ndërmjetësoj për njerëz që kanë hyrë zjarr që të dalin nga zjarri i xhehenemit. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka për ndërmjetësuar për hapjen e dyrës së xhenetit që një njerëzit hyjnë xhenet. Muhammed Ali Sallallahu Alaihi do të ndërmjetsoj gjithashtu dhe për ngritjen e gradës së njerëzve në xhenet. Atyre që për ngritjen e gradëve të atyre të cilëve hyn xhenet, që të jenë në gradë sa më të lartë. Muhammed Ali Sallallahu Alaihi ditën e gjykimit gjithashtu ka për të ndërmjetësuar për sa njerëz që hyn xhenet pa llogaritë e pa dënim. Allahu i lartësuar na bof për e tyre. Njëriu më me fat për ndërmjetësimin e Muhammed Ali Sallallahu Alaihi ditën e gjykimit është ai që nuk ka bë Se ka bosh Allahu te lartuar. subhanallah, Ka njerëz që adhurojnë Muhamedit alayhi salatu wasallam në këtë botë. Padyshim që pejgamberi s'është i kënaqur me ta. Dhe këta njerëz, nëse vdesin në këtë gjendje, do të privohen nga ndërmjetësimi i Muhamedit alayhi salatu wasallam. Edhe pse kanë dashuri për Muhamedit alayhi salatu po e kanë gabuar rrugën e drejtë. Kështu që su dobi ditën e gjykimit. Ka njerëz që adhurojnë tyrbet, adhurojnë evliat, adhurojnë njerëzit e mirë, mendojnë se do të ndërmjetësojnë këta për ta. I adhurojnë se thon këta ndërmjetësojnë për ne tek Allahu i lartësuar. Jo, kjo është rrugë e gabuar. Ndërmjetësimi duhet kërkohet vetëm nga Allahu i Lartësuar. Nëse ndërmjetësimin në e kërkon vetëm prej Zotit, se i kret ndërmjetësimi që bëjnë e, me lajket, pejgamberët, dëshmorët dhe njerëzit e mirë ditën e gjykimit është dorë te Allahu. Qulillahi shafaatu jami'a. Thuaj i tërë ndërmjetësimi është dorë te Allahu i Lartësuar. Kështu që, që nëse njeriu kërkon ndërmjetësimin vetëm prej Allahut i Lartësuar, Allahu subhanahu wa ta'ala ka për t'ia ja mundsuar ditën e gjykimit. Do sa nëse, nëse njeriu i bën shok Allahut, për shembull, beson, thot, unë e di që një ai vdekur i evliaja, njeriu mirë që adhurohet në tyrbe, e di thot që nuk ka Zot, që s'ka gjë në dorë thot, pa më ky ka grad lart tek Allahu dhe un po e këta, un po i lutem këtij, kurse ky ndërbeçon për mua tek Allahu i lartësuar. Kjo është shirq. Dhe ky njeri nuk arrin ndërmjetësimin as në këtë botë dhe as në botën tjetër sepse i ka bërë shok Allahu të lartësuar. Zoti na ruaj. Gjithashtu, tauhidi besimi i pastër në një Zot vetëm është shkak për largimin e vështirësive, të mundimeve. Tauhidi ia bën të lehtë njeriu veprimin e punëve të mira, se njeriu që ka e ka zemrën të lidhur me Allahun, që ka dashuri të fortë ka dashuri për Allahun subhanahu wa taala, që ka frikë për Zotin, që i mbështetet Allahut të lartësuar, që i lutet vetëm Allahut, që i kushtohet me ibadete vetëm Allahut të lartësuar, ky njeri padyshim që veprimin e ibadeteve, namazit, agjërimit, zakatit, haxhit, xhihadit e kështu me radhë ka më të lehtë. Dhe nga ana tjetër, tauhidi ja bën të lehtë njeriu që të largohet nga gjunahet njëri që ka dashuri për Zotën, që ka frikë për Allahun, që i mështetit Allahot, që ka zemë të lidhur me Allahun, i nxon urdhrat e Zotit. Ndalet në gjatë që i ka kufit që i ka caktuar Allahu. Nuk i vepron gjëra që i ka ndaluar Allahu subhanahu wa ta taala, domethënë vërtetimi i tauhidit, për e besimit të pastër në një Zot bën që njeriu ta ketë më të lehtë veprimin e punëve të mira dhe largimin nga punët e këqija. Tauhidi është një element ngushëllues për njeriu. Natyrisht që njeriu në këtë botë has vështësi, probleme, fatkeqësi, se dëgjoj, nuk është e pasur, nuk është e kulluar. Njerëzit duan që në këtë botë mos kenë probleme, mos kenë vujtje, mos kenë vështësi, por dënyaja e tillë është. Xheneti ka për vend pa trazira, pa probleme, pa vështësi, pa mundime, pa stresë, pa shqetësime. Dënyaja është e tillë. Çdo njeri ka probleme, shqetësime e veta në këtë botë. Mirpo, nëse njeriu ka besim pasën në Zot, është ngushluas për ta dhe besimin i pasër në i zot e ndihmon që ti te i kaloj situatët e vështira që të gjej kurajo dhe forc në momentet vështira vujtje, fatkesije se njerëz jemi dhe mund nëndodhin gjera të tila tjetër, besimin besimi i pasër në një zot vetëm bën që njëriu të njeqët si dhe kënaj si dhe zemë Dashuria për Allahun është ajo e cila jep kënaqësi, i jep qetësi zemrës së robit. Nuk mund të arrihet kënaqësia, qetësia, prehja shpirtërore me ndonjë formë tjetër, ashtu sikur sa arrihet me ë dashurinë e madhe për Allahun, me kushtimin e plot ndaj Allahut subhanahu wa taala kulbi i qetësisë, i prehjes shpirtërore, i kënaqësisë dhe lumturisë shpirtërore është dashuria për Allahun, është nështrimi, është për ulën ndaj Zotit, është kushtimi me adhurim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo është mënyra që njeriu të arrijë kë, qetësin, kënaqësin, prehjen, lumturinë shpirtërore. Madje nuk ka rrugë tjetër për të arritur ato, nuk ka mënyrë tjetër veç kësaj për të arritur këto për të arritur lumturinë dhe qetësinë. Prandaj dikush ka thënë Lëu ja'lemu l-muluk wa ebna'u l-muluk ma nahnu alehi le gja ledu në alehi bi sujuf po ta dini mbrejtërit dhe bitë mbrejtërve se qëfar kënajsi përjetojmë ne ata dhe ta luftoni me shpata që të boni jetën tonë. Dikusht jetë ka thënë inë në fil dhvit fi dunja gjenneten me në lemjet khulha lemjet khul gjennet akhira në dunja ndodhët një gjennet kë gjennet e gjennetit të uhidit besimit në një zotë i ja adhurimit Allahot të lartësuar, Ky është xheneti në këtë botë. Kush nuk arrit të xhenet, nuk ka për të arritur xhenetin e botës tjetër. Një njeri që ka besim pasën e Zotit, që adhuron Allahun një vetëm, pra një njeriu të tillë Allahu lartuat do t'ja bëjë të dashur besimin në zemër, t'ja t'ia bëjë të dashur imanin, dhe do t'ia bëjë të urryer gjëna dhe punët e këqija, besimtarin në një Zot që adhuron Allahun, nuk i bën shok Allahut, e do imanin dhe e urren kufrin, i uren fetë e kufrit, i uren besimet, aktet dhe veprat e femohimit. Ky njeri i uren gjunahet, se Allahu lërcuar bërë që ti urej gjunahet zemë. Si arrihet kë gjam me bes, me besimin e pastër në Zot, duke përmbushur tauhidin, duke qëndruar larg elementëve të cilët e azhysojnë besimin në Zot. Subhanahu wa ta'ala. Tjetër, besimin i pasë të një zotë bënë që njëriu të arri fitore suksese në këtë botë, dhe pasë të arri pas dhe gjenetin në botën tjetër. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka premtuar më këmbje, triundhë dhe fitore për besimtarët në një zotë vetëm. Vaad Allahu ledhin e minkum wa amilu salihati la yastakhlifanhum fil ard kama stakhlafa alladhina min qablihim Allahu ka premtuar ato të cilëve besojnë për ju dhe bëjnë punë të mira se do t'i mkëmb në tokë ashtu sikur se mkëmbi ata para tyre dhe do t'u mkëmb fen që e zgjodhi që e pëlqeu për ta dhe ka për t'u shndrruar frikën në siguri kjo për shkak se ata adhurojnë Allahun dhe nuk i bëjnë shok Allahut subhanahu wa taala kështu që Dhe adhurimi Allahut sjell stabilitet, mëkëmbje, fitore, triumf, krenari për umetin islam. Ndërsa largimi i umetit nga besimi i pastër, veprimi i shirkut, përhapja e shirkut bën që umetit përfundojnë prapambetje. në prapambetje. Allahu na ruaj. Besimi i pastër në një Zot, gjithashtu, bëhet çka për largimin e vujtjeve, mjerimit, prapambetjes nga ymeti islam. Prandaj duhet që ymeti të kapet fort për tauhidin, të kthehet besimin e pastër në Zot dhe të ruhet nga gjitha format e idhujtaris. Ka plot njerëz të cilët kanë shqetësimin që të ringjallen, të ringjallen të ymeti islam, që të rikthehet edhe një roli i fuqishëm i ymetit islam, por Nuk ka rrugë tjetër, vetëse duke ripërtëri edhe një besimin e pastër në Zot në zemrat e njerëzve, duke i njerëzit ky besimi i pastër për cilin ne po flasim natyrisht e ka edhe plot të mira dhe frythe të tjera të tauhidit se siç e thash në fillim gjithatë të mira të dhënës të taqedit vijnë nga besimi i pastër në një Zot por do të mjaftohem me kaj se dhe emisioni i erdhi fundi el usallahu subhanahu wa taala që na bëj për atyre të cilëve do të arrinë të mira të besimit Zotë, në të pastër në një Zot në këtë botë dhe në botën tjetër walhamdulillahi rabbil alamin Oh, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm.